Përshëndetje, unë jam Merita dhe jam 32 vjeqare dhe e martuar. Dua të tregoj një histori time. Jam e martuar në Tetovë, për burri është jashtë vendit. A jeton në Zvicër. Pasi që i ku burri em në Zvicër, një komshi ma vuri syrin. Dhe sa herë që shkoja në dyqan, më ndjalke në rrugë dhe më thoshte që të pinim kafe së bashku. Por unë asnjëherë nuk pranoja. Dhe vetëm e injoroja dhe nuk i flesja fare. Largohesha prej tij që mos më shete. Një dit dola që të shkoja tek nëna ime. Ishte verë dhe vesha një fustan. Por ai ishte shumë i ngushtë. Dola në stacion të presja autobusin për Ferizaj. Dhe vetëm kur u ndal vetura. Ishte po ai, personi që më ndjeki dhe herë. Ai më tha e ja të dërgoj on deri tek autobuse. Unë i thash jo, njëherë nguroja për më pas pranova. Dhe u futa në vetur, thash me vete se shko çfarë më bën në rrugë. Më pyeti ku do të shkosh dhe i tregova që në Ferizaj. Më tha edhe unë po shkoj atje, të dërgoj on. Duke e vozitur veturën e pashë që ai nuk ishte rrugës për në Ferizaj, dhe i thërë se ku përshkën, më tha që të pim një kafe me ty, dhe pastaj të dërgaj. Mos ki me rakë se do të dërgaj para se të mbërri autobuse. Ai gjatë rrugës u këthyre në një rrugë tjetër, dhe hyri në një malë. Ecë të rrugës e të dhonë shijave të malë dhe asgjë tjetër, edhe disa bageti që pukullasnin. A i më ndali tek një vilë malore, më tha zbrit të pim kafe. Unë zbrita dhe e hapi derën e vilës, dhe aty nuk ishte askush. I thash e kujt është kjo vilë, a i më përgjegj se është e imja. Më bëri kafe dhe filloi të më prek në këmbë. I thash mos më prek dhe largoho. Mirë në regull tha dhe vazhdon të bënte muhabet me mua, duke me pyetur se përse isha martuar nga Kosova në Tetovë. Dhe unë i thashë se isha dashuruar në burrin tem, dhe nuk më intereson të vendi se ku do të jetoja. Më pas, a i filloi të më prek në këmbë. I thashë prapë mos më prek, tha nuk do të të rëshoj pa ta kryer atë punën sot, sepse te më ke nxehur që një kohë të gjatë sa herë që të shoh në rrugë. Unë u ngrita në këmbë dhe desha që të ikja. Dhe ai më kapi dhe më vuri tek muri. Më kthej mbrapa dhe filloi të më pothuajte. Unë rezistoja dhe i thash se do të lajmëroj në polici. Ai tha nuk më intereson sepse sonte do të ta kryej atë punën unë fat. Të tregoj se çfarë është mashkulli një herë. Dhe çfarë është të kesh një femër si ti në dorë, sepse unë kam pasur shumë femra të bukura. Por asnjëherë asnjëri nuk më ka ngritur shkupin sikur ti. Që sa herë të shoh në rrugë, ma më ngritë të shkopi, dhe me njëherë më kërkan një zëtë që t'ja kryeja të punën. A i me një dorë më mbante, e tjetërën e lëshoj të porë, dhe filloj të mi heqë të brejtë, unë endë bërtesja. A i nuk më lëshon të datë, më thante si nuk do të të lëshaj pa të kryeja të punën. Kur për një qas më ofrua diçka i fortë të këzogu e, nuk e di si largoj pantalonat. Por ai ishte tërsisht i zhveshur. Dhe ajo gjëja e fort ishte shkopi i tij i madh, i cili po pëlqiste nga fortësia. Ai filloi të më vërkoj në vithe me shkopin e tij. Dhe nga një herë u mundoj ke që të më foste, por unë ju largoja, i ekja. Për një qast, më shtrëngoj fort dhe shkopi i tij gjigant u fot në mua. Nuk hiri i tëre, sepse ishte aq i trosh sa që nuk mund të ma foste. E nxori dhe me lëngun e gojës e ti e bëri pak ujë, dhe sërish ma afroi tek zogu em. Unë nuk doja që ai të ma foste, por më në fund ai ja arriti. Ma furti fort dhe e mbajti brenda pa lëvizur fare. Kur ma futi unë u dërzova dhe unë dola se bërtituri, sepse, të them të drejten, ai shkak më pëlqente të mua. A i ma fujte shumë fart. Kur unë, më pas, filloa va që të bërtas prap.
por tani bërdesja nga knaqësia, sepse më kënaqëte ai shkop gjigant, të cilin asnjëherë në jetë nuk e kisha provuar, sepse bashorti im e ka një shkop mesatar, por që për mua është tamam, mua më pëlqen, dërsa asnjëherë nuk e kam ditur se ekziston një shkop aq i madh dhe i trashë, që brenda me nxifutej, duke e shtyr me tërë forcën e tij. Kur e pa ai që unë qetësova, më kapi dhe më hodhi në shtrat. Fillovi të ma kryej atë punën atë shumë. Ai ma kryen të atë punën shumë, dërsa unë vërtesja shumë e më shumë. Më bënd atë punën pa vanë, dhe zgjati dikurat 30 minuta. Ai nuk daloj as njëherë për 30 minuta, por në fond filloj të bërteste edhe ai, dhe kuptova që do të nxjerrte lëngun e tij të bardhë. I thash mos në mua, por ai nuk u ndal fare dhe më mbushi tërë fytyrën dhe trupin me lëngun e tij, i cili ishte i mbushur, por i kishte edhe vezët as të mëdha sa që do të zenin sa dush lëng. U zgjuam duke u puthur dhe pas një kohë më dërgoj deri në ferizaj. Tani, a i prap më dërgon gjithë herë të nëna ime, por njëherë më dërgon në villën e ti të bukur malore. Dhe ende e kryej atë punën me ta, sepse ma kryen atë punën aq mirë sa nuk mund të ndalim dot pa e bërë me të njëherë. Burri tim i them se po shkoj me autobus, dhe a i më beson aq shumë sa që e mendon që me të vërtet unë po shkoj me autobus, ndërsa familja e burrit nuk interesohen as njëherë se ku shkoj e kur kthehem. Shpesh herë shkoj kaloj një natë me komshiun tim dhe më pas shkoj tek familja ime. Pasi që shkupiti i trash, më bënd në të nxehem shumë e më shumë, dhe pa arrit diçka që nuk e kam arritur asnjëherë me burrin tim, po më bëri ekstremin çdo herë që e kryeja të punën me të. Në fillim kisha dhimbje të madhe, derisa futi ai shkop gjigant, por më pas më është mësuar edhe zogu em. Sa që kur erdhi burri nga Zvicra dhe filloi të ma bënda atë punën, ai më tha që e zgjerua shok. Nuk e din të arsye pse. Por, shkupi i ti tani më duket shumë i vogël, derisa në këtë kohë më është dukur që e kishte një shkop tamam sa për mua. Por shkupi i komshiut po më ndez më shumë, dhe sa herë që burri ik, unë me njëherë shkoj te komshiu dhe kryej atë punën me të. Asnjëherë nuk isha menduar se mund t'ja bëja këtë gjë burrit tim, sepse më të vërtet e dua shumë. Por komshiun tim nuk e dua, vetëm se kam nevoj që ta kryej atë punën me të. Dhe ai e kishte ditur mjaft mirë që një ditë dhe kërkoja, sepse më thoshte çdo herë. Më lërë të shijoj vetëm një herë, se do më kërkosh gjithë herë. Unë qesha me fjalët e tij. Pas dy javësh, kisha për të shkuar prapë te familja ime, dhe nuk i tregova fare komshiut tim. Nuk desha që ta bëja të madhe, sepse friksohesha se do më shekte dikur të ke hipën e veturën e ti. Hipa në autobus dhe ai me telefonoi dhe më tha se ku je. Tregova se kisha hipën në autobus. Më tha që të zbritja në një vend para se të mbërrija në Ferizaj, sepse do të vente dhe të më marrte. Unë në fillim i thash jo, më pas zbritja nga autobusi dhe ai erdhi shumë shpejt dhe më mori. Këtë herë nuk shkuam të shtëpia malore, por kishim vendosur që ta bënim atë punën në makinën e tij. Ai si më pa, filloj të më pofte si një i marë, nuk më dalën të asë njëherë, nuk më lën të asë të merja frim, dhe më pas mi hoqi robat anash rrugës dhe fillove të më kryen të atë punën e makinë, ku filloj të më lepin dhe zogun të temë. Më pas, unë dal një vetur para nesh. Në atë vetur, ishte vëllau i burrit tem. A i po gjithë shka, dhe pas taj, nëse dëshirani që historia të vazhdoj deri në fond, bëje një video në like, dërsa nëse nuk dëshirani të vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe.